në ditët e sotme nuk është e lehtë të krijosh. Jo gjithë kanë një Big Brother për mbështetje. You know what I mean? Vajza, djem, sot jeta po ju pret. Ta filloni, ta jetoni, jo nuk është e lit. Ti mëson, punon, edhe ti sepse kryon. Morini, të këti e avnja, do të nri. Uja rini, këngës që dhe ti. Lere këzimin të trokas në gjit. Thua jarini, këngës që dhe ti. Yje të kanëzini. Paketa Rinisë, lançuar nga Credins Bank. Logari rrjese, plus kart, plus Credins Online.